Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eshhedu en Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahun e falënderojmë, atë e madhërojmë prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ia dërgojmë. Në këtë teravi, në këtë natë, vazhdojmë me një pjesë tjetër përbërëse të namazit. Sikurse e filluam me tekbirin, folëm për rukun, tani do të flasim për sexhden. Sexhdeja adhurimi ma i madh që e bën njeriu për Allahun dhul xhelal. Pozita ma e ndershme e njeriut karshi Allahut dhul xhelal. Pozita ku ai manifeston, manifeston 100% përuljen dhe nënshtrimin e Allahut subhanahu wa taala. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se edhe sexhdeja është pjesë përbërëse e namazit dhe se pa sexhde nuk vlen ai rekat dhe duhet përsërit domethënë ai namaz. Andaj Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që në këtë moment, në këtë përulje, do të ta përmendim Allahun duke thënë subhane rabbi al ala. I lartësuar qofsh o Zot që je ma i larti. Shiko, ti e vendon ballin ma ult në tokë dhe thua i lartësuar qofsh ti Allah që je ma i larti. Për me manifestu se ti i përulesh në pikën ma të ult atij që është ma nalt se gjithë krijesat se çdo gjë që ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Dhe pastaj në këtë sexhde thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam akrabu ma yakunu abdu min rabbih wa huwa sajid. Pozita kur njeriu është ma afër Allahut dhul xhelal, Zotit të vet është kur është në sexhde. Andaj fakthiru fihi min ad-du'a, andaj sa ma shumë dua bëni në sexhde. Pa shikoni kjo pozitë ku ti e manifeston përuljen, nënshtrimin, përkuljen tënde karshi Allahut dhul xhelal. Saqë këtë ballë që është pjesa më e lartë e në trupin tënd e vendon në tokë për t'u përul, për t'u nënshtru Allahut subhanahu wa taala. Dhe tash në këtë moment kur ti e manifeston këtë këtë adhurim tëndin ndaj Allahut dhul xhelal, Allahu ta ka çel një derë të madhe dhe të ka thonë bën sa ma shumë dua, lutu sa ma shumë Allahut dhul xhelal se lutja jote në atë vend pranohet. Andaj besimtari në këtë moment kur e fal teravin dhe i fal këto reqate dhe i bën këto sexhde, çdo herë kur është në sexhde duhet me ta kujtue, me kujtu këtë element se je afër Zotit dhe bën dua se duat tuja mund të pranohen. Dhe kjo tash na e kujton një mesele tjetër që e folëm pak më herët, se teravia duhet të falet ngadalë që t'i jepet mundësi njeriu të bën përveç subhan rabbil ala, të bën edhe sa ma shumë dua, se në këto momente duaja bëhet kabul. S'ka dyshim se njeriu duhet m'i përul Allahut, m'i bo sexhde i gjithë trupi i tij, mendja e tij, zemra e tij, jo vetëm balli i tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dha." Jam urdhëruar të bëj sexhde me shtatë gjymtyra dhe tha me dy duar, me dy gjunjë dhe me dy kamë dhe pastaj tregoi domethënë me ballin e tij dhe hunën e tij. Kjo është sexhde e plotë dhe nëse e ngrit kamën gjatë sexhdes, domethënë e ke e ke dëmtuar sexhden, sexhdja nuk është e plotë. Pra ky lloj i përuljes të plotë, Gjunjët i ki në tokë, gjunjët i ki në tokë, shuplakat i ki në tokë, ballin dhe hunën e ki në tokë, kjo përulje nuk gjindet askund dhe nuk i bëhet askujt veç Allahut subhanahu wa taala. Dhe në këtë moment duhet edhe zemra jote me i bo sexhde Allahut, edhe mendja jote me i bo sexhde Allahut. Çfarë kuptimi? Kuptim që kjo zemër kur të ballafaqohet me vendimet e Allahut, t'i dorëzohet tërësisht. T'i nënshtrohet tërësisht. Dhe kjo mendje, kur vjen para fakteve dhe argumenteve që i sjell feja, Kur'ani dhe Suneti t'i dorëzohet dhe të mos dhe të mos rebelohet e të mos t'i kundërshton ato. Kjo është sexhde me kuptimin e gjerë. Kështu duhet me qenë jeta jonë duke i bërë sexhde Allahut dhul xhelal. Këto domethënie, këto kuptime t'i kesh parasysh kur ti e bën sexhden Allahut dhul xhelal dhe këtillë të jemi namaz dhe jashtë namazit, atëherë do të jemi besimtarë të mirëfilltë. Andaj Allahu dhul xhelal Për këtë lloj sexhde, në këtë kuptimin e thot Allahu ajeti kuranor, "Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima." Pasha Zotin tan, ata nuk janë besimtarë të vërtetë të mirëfilltë, përderisa nuk të marrin ty si arbitër në çështjet divergjence mes tyre dhe pastaj të mos gjejnë në shpirtin e tyre refuzim dhe e, Mospranim të vendimit tënd dhe t'i dorëzohen këtij vendimi tërësisht. Kjo është kuptimi i sexhdes, t'i dorëzohesh tërësisht Allahut në vendimet e tija, në urdhnat dhe ndalesat e tija, nëse kështu jeton muslimani, atëherë sexhdja e tij e ka kuptimin, nëse i mungon këto kuptime, pikëpyetje sa është e, e sa është e plotë edhe tamam ajo sexhde, Allahu na mundësoftë t'i bëjmë sexhde të vërtetë Allahut dhul xhelal me të gjitha këto kuptime që i përmendëm dhe shumë tjera që ndoshta nuk na le koha për t'i përmend Allahun e lusim të jep hajr dhe bereqet, të na pranon adhurimet tona, Zoti ju shpërbleftë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha.